Alvisa largohet përfundimisht nga programi. Ditën e djeshme kemi parë një tjetër skandal në emisionin e dashurisë. Pas të gjitha atyre që ne pam, Alvisa në fund të programit vendosi që të largohej përfundimisht nga emisioni, duke u shprehur se nuk e duronte dot më të gjithë këtë situatë dhe është më mirë për të që të largohet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk dim nëse produksioni do ta lejoj këtë dhe Alvisa të largohet, apo do të kemi një tjetër vendim nga produksioni. Kjo mbetet për të parë ditët në vijim. Thank you.